Rrohet e armatosura në kryeqytetin amerikan po punojnë për të siguruar që inaugurimi këtë javë I Joe Bidenit si presidenti 46 të zhvillohet në mënyrë paqësore. Ceremonia e ndryshuar tashmë për shkak të pandemisë do të jetë edhe më e kufizuar pas dhunës në Kapitol më 6 janar. Ekipi I zotit Biden thot se inaugurimi do të dërgojë një sinjal vizual për amerikanët dhe botën për qëndrueshmërinë e demokracisë amerikane. Mezi presim që presidenti zgjedhur Biden të vërdorën mbi Bibël mes ditën e 20 janarit. Presidenti Donald Trump nuk do të marrë pjesë në ceremoninë e inaugurimit zotit Biden, presidenti parë në histori moderne që e bën një gjë të tillë. Në vend të kësaj, ai ka në plan të mbajë një ceremoni largimi nga baza ushtarake Andrews në Maryland, përpara se të fluturoj për herë të fundit me avionin Air Force One për në Palm Beach në Florida. Sipas qendrës së lumtuese Pew Research, presidenti Trump largohet nga shtëpia e bardhë me një nivel mbështetje e prej 29% me ulta në presidencën e tij. Në bar vendin, ndërtesat e Kongresit të shteteve kanë forcuar sigurinë në pritje të protestuesve, të cilët pretendojnë në mënyrë të gabuar se zgjedhjet e 3 nëntorit u vodhën. Në Olympia, kryeqyteti I shtetit të Washingtonit, u instalua një gard I lartë për rreth ndërtesës së Kongresit në pritje të protestave. Jam I zgjënjur që jemi në këtë pikë ku duhet vendosim garde për të mbajtur njerëzit që nuk e kanë idenë se çfarë do të thotë jesh amerikan, të sulmojnë demokracinë tonë. Gardet e sendet e tjera janë vënë kundër njerëzve si unë. Ajo që ka ndodhur këtu është se shteti e di se shumica e njerëzve nuk besojnë se këto zgjedhje ishin legjitime. Ata po mbrojnë zgjedhjet që kundërshtohen nga shumica e njerëzve. Kjo është ajo që po bëjnë. Pra po vendosin gardet dhe po sjellin roje të armatosura për të mbrojtur zgjedhjet e vjedhura. In order to defend the stolen election. Për të adresuar ndarjen në vend, fjalimi I inaugurimit të zotit Biden ka të ngjarë të përqendrohet tek bashkimi. Mendoj se presidenti të zgjedhur Biden do të jepet rasti të kthej faqen e përçarjes dhe urrejtjes së 4 viteve të fundit dhe të paraqes me të vërtet një vizion pozitiv, optimist për vendin dhe një mënyrë për të ecur përpara, duke na bërë thirrje të gjithëve të punojmë së bashku. Një inaugurim gjatë një pandemie dhe periudhe trazirash që synon të dërgojë një mesazh vendit dhe botës.